Vetëm 65 ditë na ndajnë nga 23 qershori, dita kur shqiptarët me votën e tyre të bashkuarit lirë do të largojnë një herë për gjithmonë Sali Berishën, kryeministrin e rënimit vendit. Berisha ka dështuar në marrëdhëniet me partnerët më të rëndësishëm strategjik të Shqipërisë dhe ka dobësuar profilin e vendit që në rrafshin rajonal priret nga strategjia e bashkëpunimit dhe e stabilitetit. Ai dështoi në ndërtimin e Shqipërisë Europiane. Ai dështoi në garantimin e lirive që janë thelbi demokracisë. Nuk garantoi zgjedhje të lira e të ndershme. Me mendjen ngushtësinë e tij politike, po asgjëson dita ditës hapësirat për dialog dhe bashkëpunim politik. Sali Berisha dështoi me Kosovën, jo vetëm që nuk ndihmoi procesin e njohjes së mëtejshme të shtetit pavarur, por e vuri në rrezik të proces për shkak të retorikës së nacionalizmit primitiv, pas së cilës rreke të fshe dështimet e një pasqyeshme që po rrënojnë vendin. Koston e papërgjegjshmërisë së tij e paguajnë shqiptarët dhe Shqipëria përkundrejt rajonit dhe Europës. Sali Berisha zbeu rolin e Shqipërisë si partner serioz i botës demokratike, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian, të cilët shprehen shqetësime serioze se kjo retorikë primitive përbënte kërcënim për klimën e bashkëpunimit dhe stabilitetit demokratik rajonal. Kjo retorikë dhe kjo qasje gjithashtu bie ndesh me interesat rajonale të partnerëve tanë të NATO-s dhe vendin e çon në një kurs përplasjeje me partnerët tanë strategjik. Marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian janë tashmë problematike. Sali Berisha refuzoi mesazhet e partnerëve tanë ndërkombëtar, kërkesat dhe paralajmërimet e tyre për të mos cënuar pavarësinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ai është gjithnjë e më izoluar për shkak të frikës gjenetike për të pranuar humbjen që vjen prej vullnetit të lirë të qytetarëve të shqiptarëve të bashkuar. Partia Socialiste është e bindur se partneriteti ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian është strategjik dhe Shqipëria duhet dhe do të jetë një shtet demokratik për të ndjekur në vimësi një politikë të jashtme me kontribute konstruktive dhe në veçanti në rrafshin rajonal. Shqipëria ndër vite ndërtoi një politikë të jashtme rajonale në harmoni me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në mbrojtje të Kosovës dhe të faktorit kombëtar ndërkombëtar në rajon. Ne nuk mund të lejojmë që ky rol e ky imazh i Shqipërisë në Europë e rajon të nëpërkombet nga Sali Berisha, që përgatitet të manipulojë e grabisë përsëri votën e shqiptarëve, duke rrëmbyer antarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e sulmuar këtë institucion, i cili duhet të jetë i pavarur dhe i paprekur nga vullneti politik. Është e domosdoshme dhe urgjente të rivendoset ligjshmëria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e të kthehet besueshmëria e humbur tek institucioni i zgjedhjeve të lira në Shqipëri, si edhe tek pavarësia e institucioneve kushtetuese në vend. Partia Socialiste thekson se rivendosja e ekuilibrave me partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, fuqizimi i rolit faktorit shqiptar në rajon, kalon domosdoshmërisht nëpërmjet konsolidimit të shtetit të së drejtës, fuqizimit të institucioneve demokratike, respektimit të të drejtave dhe lirive themelore dhe luftës efikase kundër korrupsionit. Faleminderit.